duhet të bëni një kërkesë te kryetari i bashkisë, do të vendi dy përfaqësues të tregut te kryetari i bashkisë dhe t'i thoni për sa kohë mund të vazhdoj të bëjmë me parametra bashkohore tregu, sepse tregu është jashtë kushteve të caktuara. Do vemi te bashkia, të shikojmë se si do reagojnë dhe ata, po që prefekti na thotë që po që se bashkia vë dorë te tregu, që të plotësoj kushtet, jo mund të vazhdoni punë normalisht. Neve i dashi duhet vemi te bashkia që të bëjmë një kërkesë që ata të çojnë dorë, që të bëjnë ato parametrat që duan. Funksioni i prefektit ai ka parashitur një kërkesë bashkisë qytetit për ndryshimin e këtë pyetje. Këtë pyetje ne nuk ja bëm prefektit, por këta kanë mbledhur një komision dhe me këto kushte që ka tregorizit kanë vendosur që të mbyllet. Mirë po, në qofë se bashkia, për 2 ditë, për 3 ditë, plotëson këto kushte që ka dhenë AKU-ja, do të thotë që ne të këthemi prapë në punë. Tashi, në qofë se, këta, mund të themi dhe më thjeshtë fare, e marin topi sa në i kra dhe në i kra o tjetër, tjashe se njëri tjetërit, kjo është një tjetër gjë. Pastaj do ngelet që neve nuk do të dim se është virus, se është luftë, se qa do jetë, ne do dalim të shtrihemi rrugëve, se s'kemi ku të hame, ku të pimi, jemi vetë gjashtë. Nuk ka rrugë tjetër, nuk ka rrugë tjetër. Ose përkundrazi, këto gjërat që thotë kryeministri është luftë, do marim pagën e luftës, mund të na kaloj dhe neve të na japë një pagë lufte. Se për ndryshe, nuk e di, ne jemi qytetarë të këti vëndit. Është luftë, atëherë hajtë përdorim gjithë luftë ne se kushtet e tregut nuk mund t'i plotësoj unë. Unë kam dhënë taksat dhe bashkia me taksat që kam dhënë unë të plotësoj e kushtet e tregut e të gjitha. Nuk e di që unë të vete në mëgjes, në orën 3 mëgjesit, të hedhë 500.000 lekë madhë që të punoj gjatë gjithë ditës dhe në orën 5, më vjen një përfaqësues dhe më thotë që ti nuk do hapësh mallin. Atëre, pse më le në orën 3 të mëgjesit që unë të vete të psonis? Pse s'më the 2 ditë para? Sot në qytetin e Kryes, në mëngjes është mbyllur tregu i fotoprindëve nga policia e vendit, policia bashkiake dhe strukturat e tjera të shëndet publik. Kjo ka ardhur pas 4 raste letale të konstatuar me COVID-19 në qytetin e Kryes në ditën e djeshme. Dhe si e tillë janë fituar dhe masa të disa tim që janë fituar i bëti se efektivi, është bërë një mbyllje. Natyrisht mbyllja duhet i paralajmuar që përpara, duhet i paralajmuar pronari i subjektit në mënyrë që të merrte masa konkrete, ashtu sigurisht të gjithë familjarët që kanë ardhur për të tregtuar prodhimet dhe janë kthyer bashkë me prodhimet në rrafsh. Sot qytetarët janë pothuajse të çrëntuar, nuk ka treg tjetër në qytetin e Kryes dhe nuk dinë ku të adresohen për të bler produktet e tyre. Pasi që sot fjalë fillon në ora kalendarës dhe është deri ditën e hënë dhe qytetarët domosdoshmërisht kërkojnë edhe ankohen ku duhet të blenë ato. Duheshin marrë masa para prake, me gjithë sa është bërë disinfektimi nga anë strukturës bashkjake, disa ditë rrëshë është bërë disinfektimi, janë marrë masat konkrete, por nuk e nërujtë, nuk është lojtë distancimi social. Dhe si e tilë, sot në fjallë, dhe nesër, bashkia do të merët për si se morë, për disinfektuar dhe për të kryuar kurset, në njërë që pas 2 apo 3 ditësh, tregut ke kurset të optimale dhe standardet për në njërë që qytetarë të bëdjen njërshë. 4 raste të reja janë në një subjekt pasanarie këtu në qytetë në Krujës, janë raste të konstatuar në fjallë dje, është raste të para në Krujë, fatkesisht janë 4 raste. Është në bjullë fabrika, në bashkë që prej 2 ditës nga policia rendet dhe inspektorat i punës, natyrisht janë në ndërgjurët konkrete në fjallë që si do dhe prohet me tej. Por panikun fjallë vazhdojnë qytetë. Nuk janë të një familje, vetëm dy vete janë të një familje, është një punojse që të punon, ka dalë pozitiv me Covid-et dhe djali saj, nësa tre punojse të tjerë, djali janë punëtorë të fabrikës. Janë punëtorë që vinë nga gjitha zonat, djali vinë nga Luzi, vinë nga Derveni, vinë nga Kruja, vinë nga Fushkruja, vinë nga Laçi, vinë nga Durrës, janë punëtorë që vinë nga gjitha zonat të Shqipërisë. Edhe burimi fjallës është shumë i vështirë për të konfirmuar.